Kushdo e ka të qartë se për shkak të pandemisë ky sezon turistik është tejet i vakët. Problemi shtrohet që qeveria të mund të ndërhyjë për të ndihmuar operatorët turistik me lehtësimin e taksave dhe mekanizmave të tjerë financiar, që së paku për vitin e arshëm të jenë më të fuqishëm për të vepruar në këtë sektor. Kjo është e domosdoshme, thekson drejtori i Drejtorisë së Turizmit në Bashkinë e Shkodrës Gentian Mema. Unë do ta vlerësoj që është e domosdoshme një ndërhyrje e shtetit, një ndërhyrje rregullatore e shtetit, jo vetëm lehtësimi nga taksat, po edhe ndërmjetësimi me bankat e nivelit 2 do të ishte jashtëzakonshëm në mënyrë që të lehtësojnë kreditimin, të ulin interesat dhe të mundsojnë kreditimin e këtyre bizneseve në mënyrë që të mbijetojnë kësaj krize e cila shpresojnë që të përfundojë sa më shpejt. Në plazhin e Velipojës dhe në Theth, gjithsesi ka lëvizje ndonse të pakta. Ndërsa sa i përket qytetit të Shkodrës, as që bëhet fjalë për turistë në këtë periudhë, kur dihet se vitet e kaluara, ata kanë qenë çdo ditë më mira. Për sa i përket plazhit të Velipojës, deri tani ka qenë shumë i vakët edhe ai, por në ditët e fundit vihet re një ka një farë lëvizjet, ka një farë frekuentimit, kryesisht me pushues nga Shqipëria, edhe Shkodran vetë, por kanë filluar të vinë edhe pushues nga Kosova, ka një farë gjallërimit në ditët e fundit që flasim. Diçka më mirë paraqitet zona e Thethit, si turizëm i aventurës dhe i edhe familjar, ku po frekuentohet nga shqiptar kryesisht, shqiptar të Shqipërisë, që ndihmon ato biznesin në mënyrë për të mos të asfiksuar, pra që të arrin të mbijetojnë. Destinacioni që e ka ndjerë më shumë është qyteti i Shkodrës, që është destinacioni turizmit kulturor kryesisht, dhe vizitohet, zakonisht është vizituar nga shumë të huaj, kryesisht nga Evropa qendrore, veriore dhe ajo perëndimore, por edhe nga vendet e tjera, si vjet paraqitet pothuajse zero vizita. E shohim edhe te zyrat e informacionit turistik ku turistët që paraqiten për të marrë informacion janë shumë të pakt. Në kushtet kur pandemia po vazhdon, agjencitë turistike në Shkodër nuk janë as pak optimiste për muajin gusht, se mund të kenë shtim të turistëve. Agjencitë turistike të Shkodrës shprehen në mënyrë shumë pesimiste, bile mund të them që shumë për tyre edhe po mbyllen, sepse nuk përballojnë dot shpenzimet, kostët e përditshme që ato kanë, sepse lëvizjet janë mjaft të vogla. Shitja e biletave, nga e cila është, po themi, burimi primar i aktivitetit të tyre është ka rënë në mënyrë drastike. Drejtori i turizmit në Bashkinë e Shkodrës Gentian Mema thekson se është pikërisht kjo situatë të jetë e pazakontë, ajo që dikton ndihmën shtetërore ndaj operatorëve turistik me qëllim që të mund të shpëtojnë nga falimentimi.